Përshëndetje, ja ku takohemi së bashku në Finetling Channel. Duke u bazuar shtresave të modelit OSI dhe për shtresat të cilat kemi mësuar deri tani, tashmë do të fokusohemi pikërisht tek shtresa e transportit. Ku shtresa e transportit është ajo shtresë e cila bën të mundur transportimin e të dhënave nga njëri host në tjetër. Është përbërë nga dy protokolle kryesore TCP dhe UDP dhe le ta mendojmë si një analogji për këto protokolle. Protokolli TCP është njësoj si kur dërgoj një letër me post, ku i duhet marrësit të firmos për para se të marrë e letrën. Është një proces më i avasht, por dërgusi ka informacion të plot nëse letra u dërgua asë jo dhe në momentin kur kjo letër u morë. Ndërsa se përket protokolli tjetër UDP është njësoj si kur dërgojmë një letër të thjesht, e cila mund të arri në mailbox, pra në postën tuaj, por edhe në qovë se ju keni një letër në post, nuk është të thënë që kjo letër të jetë pikërisht për ty, sepse ajo mund të përkas edhe një personi tjetër i cili nuk mund të jetë në këtë shtëpi, pra nuk jeton me ty. Ose letra e dërguar nuk mund të arrijë dot në destinacion. Në këtë formë, dërguesi nuk ka informacion nëse letra u mor nga destinacioni apo jo, pra arriti në vend. Megjithatë, këto dy protokolle përdorim në varësi të të dhënave që ne duam të transportojmë. Por, ajo çfarë duhet të kemi parasysh është që qëllimi i këtij materiali është të krahasoj pikërisht këto protokolle të transportimit të të dhënave për të suportuar komunikimin fund në fund. Ne do të jemi në gjendje të shpjegojmë dhe qëllimin e shtresës së transportit në menaxhimin dhe transportimin e të dhënave në komunikimin fund në fund dhe do të shpjegojmë karakteristikat e protokollit TCP dhe UDP. Gjithashtu do të shpjegojmë se si këto dy protokolle i përdorin numrin e portave dhe çfarë janë këto numër portash dhe do të shpjegojmë se si protokolli TCP krijon një sesion dhe i jep fund këtij sesioni pasi ka bërë të mundur dërgimin e të dhënave. Gjithashtu do të shpjegojmë se si protokolli TCP bën të mundur transportimin e të dhënave dhe jep një acknowledgement, pra një informacion mbi shpërndarjen e të dhënave. Në këtë mënyrë ne bëjmë të mundur që këto të dhëna të arrijnë me patjetër në destinacion. Dhe së fundi fare do të krahasojmë edhe funksionet e protokollit të shtresës të transportit për komunikimin fund më fund për protokollin UDP. Programet e shtresës së aplikacionit gjenerojnë të dhëna të cilët duhet të shkëmbehen me zburimin dhe destinacionin dhe është pikërisht shtresa e transportit përgjegjëse për komunikimin logjik mes aplikacioneve të cilët veprojnë në hoste të ndryshëm. Kjo mund të përfshijë edhe shërbime të tilla si krijimi i një sesioni të përkohshëm mes hosteve dhe transmetimin e sigurt të informacionit për një aplikacion. Siç tregohet edhe në figurë, shtresa e transportit bën të mundur lidhjen mes shtresave së aplikacionit dhe shtresave të mposhtme dhe është përgjegjëse për transmetimin në rrjet. Shtresa e transportit nuk ka informacion mbi llojin e destinacionit apo llojin e medjes së përdorur ku do të bëhet të mundur dhe udhëtimi i të dhënave apo dhe rrugën që duhet të ndiqin të dhënat për të arritur në destinacion apo edhe për plasit që mund të ketë në të dhënave në link, si dhe për masave të rrjetit. Ajo për çfarë ajo është përgjithë është thjesht të bëjë të mundur transmetimin e të dhënave në rrjet, transportimin e tyreve me anë të dy protokolleve të cilët listohen në slide, pra me anë të Transmission Control Protocol dhe User Data Protocol. Ndërsa përsa i për shtresa e transportit ka disa përgjigje si ku ndërto listojmë gjurmimin e komunikimeve individuale. Kushtesa e transportit për çdo rrjet të dhënave mes aplikacionit burim për në aplikacionit destinacion njihet si komunikim dhe gjurmohet
i vequar dhe është për gjismërisht e të transportit të bëjtë të mundur mirë mbajtjen dhe gjurmimin e komunikimeve të shumëfishta. Si që tregojt edhe në figur, një host mund të ketë aplikacionet të shumëfishta të cilët po bëjnë të mundur komunikimin në rjetë në mënyrë sistematike. Pra mund të jetë duke dërguar një email, mund të jetë instant messaging, mund të ketë hapur faqet ndryshme webi, online video chatting apo streaming video. Dhe shumica e rjeteve ka një limit të caktuar mbi të dhënave të cilët duhet të përfshihen në një paket të vetë. Dhe kjo është një ndër arsyet sepse të dhënat duhet të menaxhohen në pjesë më të vogla. Një përgjegjësi tjetër është edhe segmentimi i të dhënave dhe riasemblimi i segmenteve. Kushtresa e transportit duhet të ndaj të dhënat e shtesë aplikacionit në madhësi bloqes të parapërcaktuar dhe në varësi të protokollit të transportit që përdorë në secilën shtresë, këto bloqe mund të quhen segmente apo detagrame. Dhe në figurë ilustrohen pikërisht shtresa e transportit si dhe përdorimi i bloqeve të ndryshme për secilin komunikim. Dhe shtresa e transportit i bën të mundur ndarjen e këtyre bloqeve të vegjël në mënyrë të tillë që ato të jenë më të thjeshtë për të menaxhuar dhe transportuar. Dhe përgjithësimi tjetër është edhe shtimi i informacioneve në header, ku informacioni që shtrohet në header ka përmbajtje binare dhe është i organizuar në fusha të ndryshme për secilin blok të dhënash. Dhe në varësi të vlerave që ndodhen në këto fushave dhe varësi të protokollit që përdoren në shtresën e transportit, performojnë funksionet të ndryshme për menaxhimin e transportimit të të dhënave. Shtresa e transportit bën të mundur sigurimin e disa aplikacioneve të shumëfishta që veprojnë në një pajisje të marrin të dhënat e sakta, siç tregohet edhe në figurë. Dhe një përgjegjësi tjetër është edhe identifikimi i aplikacioneve. Kushtresa e transportit duhet të jetë në gjendje që të ndajë dhe menaxhojë komunikimet e shumta me në varësi të kërkesave që ka shtresa e transportit. Për të bërë të mundur kalimin e data stream në aplikacionin përkatës, shtresa e transportit identifikon aplikacionin e targetuar duke përdorur një numër identifikues i quajtur edhe numër porte. Dhe si tregohet në figurë, çdo proces softuerik i cili ka nevojë të aksesojë rjetin i përcaktohet një numër porte unik për atë host. Dërgimi i disa tipe të ndryshme të dhënave në rjetë si një stream komunikimi komplet mund të konsumojë të gjithë bandwidth-in e mundshëm. Dhe pikërisht është përgjegjësi e shtresës së transportit të bëjë të mundur komunikimin multiplex. Në rastin se dërgojnë këto të dhëna si një stream komplet, mund të bëjë të mundur ndalimin e komunikimeve të tjera që të ndodhin në të njëjtin kohë. Dhe kjo mund të bëjë të mundur edhe gabime në recovery apo ritransmetimin e të dhënave të cilët janë të dëmtuara. Dhe mund të ketë vështirësi për të. Dhe si tregohet në figurë, shtresa e transportit përdor segmentimin dhe multipleksimin në mënyrë të tillë që të bëjë të mundur që komunikimet të ndryshme të ndërthuren në rjetë dhe të dërgojnë të dhëna në të njëjtën kohë. Dhe çdo identifikim pa error checking mund të performohen në të dhënat në segmente për të përcaktuar nëse segmenti ka ndryshuar gjatë transmetimit dhe sigurohemi që ai është dërguar i saktë. Protokolli IP ka përgjegjësi vetëm për strukturën, adresimin dhe rutimin e paketës dhe nuk specifikon se si shpërndahet dhe transportohet paketa. Dhe për këtë, shtresa e transportit bën të mundur pikërisht
specifikimi se si transferohen mesajet mes hosteve dhe është përgjegjëse për menaxhimin e komunikimeve mes tyre në mënyrë të besueshme. Ndaj, përdor dhe protokollet TCP dhe UDP, ku aplikacionet të ndryshme përdorin protokollet të ndryshme të shtresës së transportit në varësi të kërkesës së transmetimit të të dhënave në rjet. Ndaj, dhe shtresa e transportit jep pikërisht këto dy protokolle të mundura për të transportuar të dhëna. Protokolli TCP konsiderohet si një protokoll i besueshëm dhe full feature, i cili bën të mundur sigurimin e dërgimit të dhënave për në destinacion dhe arritjes së tyre në këtë destinacion. Protokolli TCP përfshin fusha në headerin e tyre duke bërë të mundur sigurimin e shpërndarjes të dhënave të aplikacionit. Këto fusha kërkojnë procesim të shtuar nga dërguesi dhe marrësi. Protokolli TCP si analogji është një lloj me dërgimin e paketave të cilët gjurmohen nga burimi për në destinacion. Në qoftë se një dërgesë është ndarë në pako të ndryshme, konsumatori është në gjendje që të kontrolloj online radhën dhe shpërndarjen e tyre për në destinacion. TCP-ja ofron besueshmëri dhe kontroll mbi rrjedhin e të dhënave duke përdorur këto funksione bazike. Bën të mundur numerizimin dhe gjurmimin e segmenteve me të dhëna të transportuara në një host nga një aplikacion specifik, bën të mundur marrjen e njohurive mbi të dhënat e marra në destinacion me anë të mesazheve acknowledgement dhe bën të mundur ritransmetimin e të dhënave të cilat nuk mund të jenë dërguar në destinacion në momentin që nuk ka marrë një acknowledgement brenda një kohe të përcaktuar. Gjithashtu bën të mundur sekuencimin e të dhënave të cilat mund të arrijnë në destinacion jo në radhën e duhur dhe gjithashtu dërgon të dhënat me një eficiencë të përcaktuar në varësi të shkallës së transmetimit dhe kjo e pranueshme nga marrësi. Dhe në mënyrë të tillë që të bëjë të mundur mirëmbajtjen e gjendjes së komunikimit dhe gjurmimit të informacionit që transportohet nga burimi në destinacion, protokolli TCP fillimisht duhet që të krijojë një lidhje mes dërguesit dhe marrësit. Dhe kjo është dhe arsyeja se pse protokolli TCP njihet si një protokoll connection oriented. Dhe në qoftë se i bazohemi animacionit në figurë, do të vini re se tregohet se si protokolli TCP bën të mundur segmentimin dhe transmetimin e të dhënave me anë të acknowledgement. Dhe po të vini re, fillimisht dërgohen tri segmentet e parë për në server dhe pritet brenda një kohe të caktuar nëse këto paketa arriten apo jo në destinacion, që thot pret për një acknowledgement. Në momentin që këto acknowledgement e mori, atëherë bën të mundur dërgimin e tri paketave të tjera. Dhe në qoftë se brenda një kohe të caktuar nuk merret acknowledgement, si në rastin konkret, ai bën të mundur ridërgimin e këtyre tre segmenteve të fundit dhe përsëri pret për acknowledgement. Ndërsa kur flasim për protokollin User Datagram Protocol, gjithmonë e krahasojmë me protokollin TCP dhe shikojmë çfarë ofron ky ndryshe nga protokolli i parë. Dhe në këtë rast ai nuk ofron besueshmëri dhe kontroll mbi rrjedhin e të dhënave, që do të thotë header i tij është më i
pakët për sa i përket fushave dhe procesohet më shpejt për të bërë të mundur dhe të dhënë dërgimin e të dhënave për në destinacion. Dhe në këtë rast, bloqet e segmenteve që krijohen nuk quhen më segmente, por quhen datagrameve dhe shpërndahen më shpejt për në destinacion. Dhe ka një overhead më të ulët për kontrollin e të dhënave. UDP-ja është një protokoll connectionless, sepse UDP-ja, si që tham, nuk ofron besueshmëri dhe kontroll mbi rinjtë e dhënave ndaj dhe nuk kërkon që fillimisht të krijohet lidhja mes burimit dhe destinacionit. UDP-ja nuk bën të mundur edhe gjurmimin e informacionit që do dërgohet për në destinacion, ndaj dhe nuk ka informacion nëse mesazhi u dërgua ose jo. Ndaj njihet edhe si stateless protocol. UDP-ja gjithashtu njihet edhe si protocol best effort delivery, sepse nuk ka acknowledgement mbi të dhënat të cilët dërgohen për në destinacion. Dhe nuk e informon dërgusin nëse paketa u dërgua ose jo në destinacionin përkatës. Protokolli UDP është njësoj si një dërgim i një post të paregjistruar. Dhe dërgusi i kësaj poste nuk ka informacion nëse post sta arriti apo jo në destinacionin, pra nëse letra arriti apo jo në destinacionin e duhur, dhe nuk e gjurmon informacionin i cili dërgohet. Dhe në qoftë se do shikojmë animacionin, do të vëmë re që në këtë rast, datagramit të cilë dhe dërgohen nga UDP-ja, transportohen nga burimi për në marës, të gjitha në të njëjtën kohë dhe nuk pritet nëse kemi një mesazh acknowledge për të siguruar se arritën ose jo për në destinacion. Datagramet e nisura nga burimi. Disa aplikacione mund të tolerojnë humbjen e të dhënave gjatë transmetimit në rjet, por nuk mund të pranojnë vonesat në transmetim. Dhe ndaj në këtë rast protokollin UDP si zgjedhja më e mirë, sepse ka më pak overhead në rjet. Dhe ka raste kur aplikacionet kanë më të rëndësishme shpërndarjen dhe dërgimin e të dhënave në destinacion dhe ky dërgim të jetë i sigurt dhe të procesohen në sekuencën e duhur ndaj në këtë rast, përdoren protokollet TCP për transportimin e të dhënave. Dhe janë zhvilluesit e aplikacioneve e të cilët duhet të zgjidhni se cili protokoll i shtresës së transportit është më i mundshëm dhe më i përshtatshëm në varësi të kërkesave të aplikacioneve. Dhe në figurë bëhet e mundur edhe përmbledhja e diferencave mes protokolleve TCP dhe UDP dhe se në cilët aplikacione përdoren se cili për këtyre protokolleve. Gjë që termat janë lënë në anglisht. Le të futemi më në detaje për se cili nga protokollet. Le të shohim pikërisht tiparet e protokollit Transmission Control. Ku për këtë protokoll kemi funksione bazike mbi segmentimin e të dhënave dhe riasemblimin dhe pikërisht një ndër karakteristikat e para të këtij protokolli është edhe krijimi i një sesioni. Tham që TCP njihet si protokoll connection oriented, e cili bën të mundur negocimi dhe përcaktimin e një lidhje permanente mes burimit dhe destinacionit
përpara se të bëhet të mundur dërgimi i të dhënave për në destinacion. Në momentin që krijohet pikërisht dhe sesioni, pajisit negociojnë me njëra tjetrën edhe mbi sasinë e trafikut që mund të bëhet forward në një kohë të caktuar dhe komunikimin mes të dhënave, mes dy pajisjeve. Një karakteristikë tjetër është edhe sigurimi i shpërndarjes së të dhënave dhe për arsye të ndryshme është e mundur që një segment mund të humbas në rjet ose mund të modifikohet gjatë transmetimit. Ndaj, pikërisht është TCP-ja si protokoll i cili bën të mundur që segmentet të arrijnë në destinacion nga burimi të sigurta dhe të pa modifikuara. Funksion tjetër është sepse ofron shpërndarje same order, pra në të njëjtën radhë. Dhe këtë ajo e bën për arsye se gjatë transmetimit të dhënat mund të transmetohen në shkallë të ndryshme, pra në madhësi të ndryshme dhe nga ana tjetër mund të vinë në radhë të gabuar. Ndaj me anë të numerizimit dhe sekuencimit të segmenteve, protokolli TCP siguron që çdo segment të riasemblohet në radhën e dur për të dhënë të dhënat e. Dhe një karakteristikë tjetër është edhe suportimi i kontrollit të rjedhës apo flow control. Hostet e rjedhit kanë resurse të limituara dhe kur protokolli TCP i përdor këto resurse, ai mund të bëjë kërkesa mbi dërgimin e aplikacione të dhënave të aplikacioneve në mënyrë të tillë që të bëjë të mundur edhe rregullimin e shkallës së transmetimit të këtyre të dhënave, ku në varësi të rastit mund ta ulin sasinë e dërgimit të dhënave ose mund ta ngrenë këtë sasi në varësi të dhënave që përpunohen dhe procesohen në destinacion. Dhe pikërisht, kontrolli i rrjedhjes së të dhënave mund të parandaloj dhe nevojën për ritransmetimin e të dhënave në momentin kur këto resource, pra në hostin marrës, mund të mbingarkohen. Ndërsa përsa i përket header-it të TCP, duke qenë se është një protokoll stateful, do të thotë që mban informacion mbi gjendjen e sesionit të komunikimit. Në mënyrë të tillë që të bëjë gjurmimin e këtij sesioni, protokolli TCP regjistron se cili informacion është dërguar dhe për cilin informacion ka marrë acknowledgement, pra një mesazh dërgimi të segmenteve nga destinacioni. Dhe sesioni stateful fillon në momentin kur bëhet i mundur dhe sigurimi i sesionit dhe përfundon në momentin kur dërgohen komplet të dhëna. Protokolli TCP ka në hedrin e ti rreth 20 byte, gjë që tregohen edhe në figurë dhe fushat përkatëse. Ku në fushat përkatëse ne kemi fushën e source, por e portës burim, e cila është prej 16 bitesh dhe përdoret për të identifikuar numrin e portës së aplikacionit burim, ndërsa përsa i përket fushës së portës destinacion, një lloj si në rastin e parë ka të njëjtën sasi bitesh, por identifikon numrin e portës së aplikacionit destinacion, ndërsa përsa i përket numrit të sekuencës është për 32 bitesh dhe përdoret me qëllimin specifik për riasemblimin e të dhënave në destinacion. Ndërsa fusha acknowledgement number, kjo fush gjithashtu është për 32 bitesh, përdoret për të identifikuar figura dhe për të përcaktuar që të dhënat arritën në destinacion
dhe jep një mesazh njohjeje mbi këto paketa. Kemi edhe gjatësinë e hedrit, e cila është 4 bit dhe njihet si data offset dhe indikon gjatësinë e segmentit të hedrit TCP. Kemi edhe fushën reserved, e cila është prej 6 bitesh, është rezervuar për qëllime të cilët mund të shtohen në të ardhmen. Kemi edhe fushën e control bit, e cila është prej 6 bitet dhe përdor një kod bitesh apo flags, të cilët indikojnë dhe qëllimi dhe funksionin e segmentit të CP. Kemi edhe fushën e window dritares, e cila është 16 bitesh dhe përdoret për të indikuar numrin e biteve që mund të pranohen në një kohë të përcaktuar nga destinacioni. Checksum-i është prej 16 bitesh, është fushë e përdorur për kontrollimin e gabimeve në segmentin të cilën dërgojnë të dhënat dhe fusha urgent përdoret për të indikuar nëse të dhënat duhet të dërgojnë në mënyrë urgjente ose jo. Ndërsa, përsa i përket protokollit UDP, si që thashe më sipër, zakonisht protokolli UDP për të treguar karakteristikat e tij bëhet i mundur krahasime me atë protokollit TCP dhe është një protokoll gjë që përmendem si best effort dhe duke qenë se është low overhead në rjet, pra transportohet më shpejt datagrami në rjet, do të thotë që edhe header i tij është më i thjeshtë. Ndërsa për sa i përket karakteristikave të këtij protokolli, kemi të dhënat të cilët rregullohen dhe dërgohen në të njëjtën radhë që merren, pra nuk kemi reorder. Çdo segment i cili mund të ketë humbur nuk ridërgohet. Dhe ndryshe nga rasti i protokollit TCP, nuk krijohet një sesion paraprakisht për të testuar, për të dërguar paketet për në destinacion, gjë që do të thotë që pikërisht dërguesi nuk ka informacion nëse resort apo destinacioni është i mundshëm për të marrë datagramit ose jo. Dhe duke qenë si protokoll stateless, do të thotë që nuk e gjurmon dhe nuk ka informacion mbi paketën nëse është dërguar siç duhet në destinacion ose jo. Dhe tham që përdoret në rastin kur bëjmë të mundur dërgimin e të dhënave live video apo voice over the network, sepse në këtë raste mund të lejohet humbja e të dhënave, por është e rëndësishme që të dërgohen shpejt në kohë, dhe headeri i protokollit TCP, falni UDP, është më i thjeshtë dhe përmban më pak fusha. Dhe përsa i përket fushave të dy, janë fusha e portës burim, i cila identifikon numrin e portës aplikacion burim, gjithashtu destinacion identifikon numrin e portës për aplikacion destinacion, pra pikërisht aplikacionit destinacion, më thonë aplikacionit, identifikojnë nga numri portës, gjë që e kemi përmendur edhe më parë. Ka edhe gjatësinë, që identifikon gjatësinë e hedrit të datagramit, si dhe kontrollon nëse ka gabime në hedrin e checksumit. Ndërsa, përsa i përket aplikacioneve, dhe se cilin protokoll përdorin
di ingresso applicazione nel server per due protocolli TCP ABAP janë të treguara edhe në figurë, ku protokollet HTTP, FTP, Simple Mail Transfer Protocol apo Secure Shell përdorin protokollin TCP për të transportuar të dhëna. Ndërsa, përsa i përket protokolleve si DHCP, DNS, SIM, TFTP, VoIP apo video conferencing, përdorin protokollet UDP. Përmendëm që në varësi të situatës mund të përdoret edhe protokolli mbi transportimin të dhënave. Pra mund të përdoret protokolli TCP apo protokolli UDP. Por pavarësisht situatës të të cilën bëhet të mundu transportimi të dhënave, të dy këto protokolle përdornin numrin e portave për të identifikuar edhe aplikacionet burim apo destinacion. Dhe janë pikërisht këto protokolle të cilët i përdorin numrin e portave për të menaxhuar komunikimet e shumëfishta dhe të vazhdueshme. Dhe numri i portës burim lidhet me aplikacionin burim në hostin lokal, ndërsa numri i portës destinacion lidhet me aplikacionin destinacion në hostet remote. Portat burim dhe destinacion vendosen në një segment. Segmentet janë të enkapsuluara në paketë dhe vetë paketa përmban adresën IP burim dhe adresën IP destinacion. Dhe pikërisht kombinimi i këtyre adresave IP burim me numrin e portës burim apo adresave IP destinacion me numrin e portës destinacion njihet si kombinime apo çifte socket. Gjë që tregohet edhe në figurë, ku një kompjuter në mënyrë sistematike bën kërkesë FTP dhe shërbime web në një server destinacion. Dhe vini re që në secilin rast, për të dy rastet, është e dhënë edhe MAC adresa, ku kemi MAC adresa, falni frame-i, i cili ka MAC adresën destinacion burim dhe adresën IP burim dhe destinacion, gjithashtu janë të vendosura dhe portat burim apo destinacion. Dhe vini re që në rastin e parë kemi kërkesën e cila identifikohet me atë numrin të portës 1305 dhe kërkon pikërisht shërbimin FTP dhe identifikohet me atë numrin të portës destinacion 21. Dhe në rastin e MAC adresë, më falni, frame-it për ku kemi për shërbimet web, kemi këto të dhëna. Dhe nëse do të përmendim çiftet e socket që krijohen, kemi në rastin e web serverit, pra kemi socketin 192.168.1.5, 2.10.99, apo mund të jetë edhe 192.168.1.7, 2.8.10. Pra, socketi me atë adresës IP burim dhe portës burim, adresës IP destinacion dhe portës IP, më falni, port, numri të portës destinacion. Ndërsa, përsa i përket numrit të portave, këto porta janë të për përcaktimin e numrit të portave është Internet Assigned Number Authority, e cila është një organizat që bën të mundur standardizimin dhe është përgjegjëse për përcaktimin e adresave standard, duke përfshirë edhe numrin e portave prej 16 bitash. Ajo është ndarë në tri grupe kryesore dhe ka diapazon portash për secilin grup, gjë që listohet edhe në këtë tabelë. Dhe tre grupet kryesore, jemi grupi i parë portat e njohura dhe ky numër portash rezervohet për qëllime dhe shërbime të zakonshme apo të njohura
aplikacionet të tila si web browser, email clients apo access remote i klientave. Këto porta përdorin për aplikacione të cilët bëjnë të mundu klientët të identifikohen shumë thjesht mbi shërbimet të cilën ato kërkojnë. Ndërsa përsa i përket grupit të dytë janë portat e regjistruara dhe këto janë të përcaktuar nga vetë të Internet Assigned Number Authority dhe kanë kërkesë mbi entitetin dhe përdorimin e një aplikacioni specifik apo procesi specifik. Këto procese janë aplikacione individuale parsore në të cilët përdorusit kanë zgjedhur të instalojnë, ndryshe nga ato aplikacionet e njohura të cilët marrin portat well known. Ndërsa në diapazonin e fundit janë portat private apo portat dinamike, të gjë që njihen edhe si porta ethernale. Në këtë raste është në rastin kur klientet e operating system zakonisht i bëjnë të mundur përcaktimin në këtyre portave në mënyrë dinamike kur bëjnë të mundur lidhjen me shërbimeve që kanë nevojë të inicializohen. Këto porta pastaj përdoren për të identifikuar aplikacionet e klienteve gjatë komunikimit. Ndërsa në tabelën e dytë listohen disa nga portat e njohura në varësi të aplikacioneve. Dhe vini re që kanë aplikacione të cilin përdorin të dy llojet e protokolleve UDP dhe TCP. Gjë që është rasti i domain name system. Protokoll domain name system e përdor UDP-n ku klientët i bëjnë kërkesë një serveri DNS, ndërsa e përdorin protokollin TCP në momentin ku kanë komunikim server DNS me server DNS. Ka raste kur komunikimet TCP mund të kenë edhe security threat, pra ndonë që rjeti mund mos jetë i sigurt. Ndaj këto identifikojnë që diçka ose dikush mund të jetë lidhur në një host lokal dhe mund të marrë informacion mbi rjetin. Ndaj me anë të komandës netstat, ne listojmë të gjithë protokollet të cilët janë në përdorim, adresat lokale apo numrin e portave, duke përfshirë edhe adresat e jashtme dhe numrin e portave dhe gjendjen e lidhjes, nëse është e lidhur siç duhet apo jo. Në rastin konkret tregohet me anë të qendrës established. Dhe nëse përdorim opsionin minus në, ne mund të bëjmë të mundur edhe afishimin e adresave IP dhe numrit të portave në formë numerike. Kaq ishte për sa i përket pjesës së parë të shtresës së transportit, duke ju rikujtuar që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe shtypni butonin notifikimit për videot që do të uploadohen. Shihemi në materialin e ardhshëm. Miropafshim.